Dita e mësuesit në Kosovë festohet më 7 mars, por në shumë vende apo shtete të botës, këtë ditë zyrtarisht e shënojnë me datën 5 tetor. Për herë të parë, ne thashë edhe në hapje të emisionit të sotëm se kjo datë është shënuar në vitin 1994, pra përndër të rekomandimeve të UNESCO-s në lidhje me statusin e mësuesve, që është njëri ndër instrumentet standarde ku adresohet situata në të cilën gjenden mësuesit anikënd botës. Për të diskutuar në lidhje me këtë temë, unë këtu në studio kam dy mësuese nga shkolla e Gjelbërt, bëhet fjalë për mësuesen Arta Zhjeqi, mësuese pra në shkollën e Gjelbërt, dhe Fatbarda Ahmeti po ashtu. Faleminderit shumë për kohën, mësuese. Atëherë, profesioni mësuesit realisht ndërohet kudo në botë dhe kjo mund të bëhet në çfarëdo lloj date, por siç e thash edhe pak më parë potencova se në kalendarin e UNESCO-s data 5 tetor njihet si dita botërore kushtuar mësuesit. Si e gjen kjo ditë Kosovën? Po e filloj me ju. Atëherë, dje që mësimdhënia është një proces sa i vështirë, që kërkon shumë vullnet edhe përkushtim. Këtë vetë e gjejmë pak me disa vështirësi gjatë fillimit saj, po e dim që me shumë punë dhe angazhim do të arrijen të përmblidhen gjithë ato vështirësi që i kemi pas t'i kalojmë. Ishin sfiduese vitet, 3 vitet e fundit me anë të pandemisë, pastaj filluam me një greve cila është ligjërisht e drejtë jona, po deri tash jemi në fillime dhe shpresojmë që kemi me arritmi përmbush ato kërkesa që kërkon, si nga ana e mësimdhënës, të ashtu edhe tek nxënësit. Për të gjitha detajet dhe për gjendjen aktuale që po ballafaqoheni, do të flasim më pas, por fillimisht unë doja që të diskutoni në lidhje me mësuesit në tërsi. Zonja Ahmeti, si e përkufizoni profesionin e mësuesit? Profesioni mësuesit është një profesion i shenjtë, mund të themi me plot kuptimin e fjalës. Është një profesion që kërkon vullnet shumë, edhe kërkon punë shumë për realizimin e këtij profesioni, për shkak se është profesion që nuk e përfshin vetëm mësuesën, por edhe një numër të madh të nxënësve brez pas brezi që kalojnë pastaj. Kështu që është një profesion normalisht shumë i shenjtë, është një profesion shumë i mirë, një profesion shumë human, edhe është njëri prej profesione që bën njeriu të ndihet edhe mirë shpirtërisht, qetësisht, ndihet shumë mirë për shkak se vetë puna që kemi me fëmijë na bën të ndihemi edhe më mirë. Sa kohë keni që ushtroni profesionin e mësueses? Unë tash 3 vite. Do të thonë jam në hapat e parë të karrierës sime. Kanë qenë vite me vërtet frytëdhënëse, mjaftueshëm duke mësuar, kam mësuar dhe e di që do të vazhdoj të arrij vetën në këtë profesion. Është një punë që do të bëtë më shumë vullnet, prandaj edhe vitet po kalojnë gjithë herë më mirë. Në cilën klasë ke tani? Klasën e 3. Ah, bukur. Po ju zonja Ahmeti, sa kohë keni? Që 5 vite, faktikisht, është e 4-ta, tash e 5-ta, është gjenerata e parë që e kam. Kështu që mi e normalisht fillimi është pak stresus, është ajo puna që nuk e di në shka të pret, po që mirë ka shku fatmirë se shumë mirë, tash kjo gjenerata e parë, mirë jam duke kalu, shpresoj që edhe gjenerata tjera t'jenë frytëdhënëse. Se e rëndësish me janë fëmijë normalisht, ata me pas suksese, kjo është ajo që ka një mësues dëshiron për talmën e tyre. Po e potencojmë vazhdimisht se roli mësuesit është pak sa sfidues. Çfarë ju ka shtyrë që të merreshit me këtë drejtim, këtë profesion? Po filloj me zonjën Ahmeti, më pas kalon të kërë. Ndoshta prej fillimeve, atëherë kam pas si dëshirë të filloj me profesionin e mësuesës. Përveç vullnetit, kërkon gjithashtu pak edhe si një lloj talenti, të themi, për këtë punë, sepse nuk është e lehtë të paraqitesh në prani të... Ne i kemi për shembull 35 nxënës, 36 shkon numri dhe deri në 40 që i kemi brenda shkollës, kështu që është një përgjegjësi tepër e madhe, duhet me kemi kujdes në çdo fjalë që flasim, në çdo veprim që e bëjmë, sepse ne jemi pasqyra për fëmijët. Kot nuk thonë që mësuesja është prindi i dytë për ta. Pas prindërve vije mësuesja, kontakti i parë me fëmijët janë familja, pasaj mësuesit. Për këtë arsye është një profesion. Normalisht ka vështirësi, ka sfida, por është edhe një kënaqësi shumë e madhe. Po ju zonja Zhjeqi, këshilla e parë që ju jap gjeneratave të reja është nëse zgjeni këtë profesion, duhet ta njihni së pari veten, duhet ta dini veten sa jeni durueshëm dhe mbi gjitha sa e keni dëshirën e madhe për të punuar me fëmijë, me nxënësit. Është përkushtim shumë i madh, është një rol shumë i rëndësishëm si për ne si mësimdhënës, po edhe për prindrit që na i besojnë neve fëmijët e tyre për t'i dhënë dije dhe hapat sigurt për të ardhmen e tyre. Unë jam ka qenë fillimet e mia, si që thash edhe më herët, kanë qenë shumë të rëndësishme, po me shumë vullnet, edhe kështu edhe shpresoj që kanë me vazhdu. Cila është ajo pjesa më e vështire të qenit mësuese?
ndoshta numri i madh i fëmijëve, se ne ballafaqohemi çdo vet me numër të madh të fëmijëve. Tjetra është puna administrative, asgjë nuk ta bën puna me fëmijë, se të sjell kënaqësi, asa ta bën puna administrative me dokumente. Kështu që ajo pjesa më e vështirë besoj që është puna administrative, puna dokumenteve që duhet më marrë çdo ditë më tu. E vështirëson pjesa e numrit të madh të nxënësve procesin mësimor? Patjetër. Unë personalisht kam 38 nxënës tash. Fatmirësisht e kam përkrojën shumë të madhet prej prenderve që vazhdimisht jam konsultime me ta dhe arrim ato kërkesa që i paraqes t'i realizojmë. Por tash llogaritën e 1 minutë të kohës sonë mja kushtu nga një fëmije, 38 nxënës, do të thotë është e pamundshme. Po të paktën me anë teknikave, aktivitetet, mësimdhënjes tash moderne të kohës, sot me lehtësohet pak a shumë, por jo në ato kushte ndoshta që neve na kanë vënën, edhe na duan për me arrit rezultatet, me realizu në mënyrën që ne dëshirojmë. Kërsa saj që ora mësimore zgjatë 20 minuta? 25 minuta. 25. Po, 25 minuta. Është pak e vështirë, po si që thash, vullneti, dëshira, parimi, mbledhë gjitha. Cilat janë kushtet që mësuesve ju nevojitën që ky proces mësimor të shkojnë në mënyrë më të mirë të mundshme? Duke përfshirë këtu edhe plan programin, pse jo? Normalisht plan programe, komunikime, një mësuese mirë duhet, mësuesi mirë duhet ta ketë komunikime në nivelin më të ardhur, për shkak se fëmijët kanë një botë emocionale shumë të ndryshme, edhe ndryshan brez pas brezi, vet pas vite, edhe ne duhet me u përball me ndryshimet që kanë ata, kështu që mendoj që është ajo puna e komunikimit që mund të ketë, afërsia me fëmijët, durimi që e përmendi edhe mësuesja art, është njëra prej mjeteve më të forta që duhet i kemi, se me çdo fëmijë, sidomos pe klasës të parë, do të thotë duhet ta kemi një durim kogjat lart, me ta se janë të vegjël normalisht është e kuptueshme. Një durim ekstra. Po. Gjitha që janë të ndryshëm, asnjë fëmijë nuk është i njëjtë me tjetrin, edhe ne kemi për detyrë të përshtatemi me se cilën prej tyre. Drejt, ja kuptoni natyrën, ka pro, plot vështirësi. Tani, këtë javë, pra të hënën, donë se një muaj me vonesë, filloi procesi mësimor. Ishin entuziast fëmijët për këtë fillim vetë shkollor? Po, mund të them për përgjësi, saj për këtë shkollës sonë, po. Me shumë dëshirë, me shumë vullnet, sigurisht që po. Edhe pse kanë mundësinë tako njëri me tjetrin, po të paktën me qenë banka shkollore në klasën tonë. Është një ndjesi e veçantë. Është një ndjesi ndryshe, po. Sigurisht. Po ju, si shikoni fëmijët tani që vinë në banka shkollore me thekse veçantë, ata të cilët janë në klasë të parë? Po e them, fatmirësisht është klasa e 5, e vrejta që nuk ka ndonjë ndryshim, se sinqerisht edhe prindrit janë më shumë në shtëpi me ta. I kam pas vështirësit edhe ata për shkak të punës, po unë tek klasa ime po flas personalisht, e vrejta që do të thonë kanë qenë, janë të përgatitur, por sa po dëgjoj edhe për tjerëve klasa e parë, ose kalimi prej të parës në të dytën, është një sfidë tepër e madhe. Mos të flasim për harrimin e shkronjave, të numrave, se sa do që përgatiten në shtëpi, harrojnë, se është mosh diskutabile për ta. E pasaj kalimin në klasën e parë e kam prit me një gëzim tepër të madh, se kemi qenë pranishëm gjithatë kur kanë hyrë, që i pritëm gjeneratën e tash të klasës së parë, kanë qenë tepër të gëzuar, tepër edhe i kam prit shumë mirë. Do të thotë kanë qenë tepër të entuziazmuar për këtë fillim të vitit shkollor, edhe fatmirësisht që janë nesër pak me vonesë, po ja kemi fillu mirë duke shku gjithë shka tash. E marrë me mend gëzime në fëtyrat e fëmijeve, nga se është, e thamë edhe pak më parë, një ndjenjë vërtet e veçantë. Tani, unë ju kam ftuar këtu në studio për të diskutuar në lidhje me ditën botërore të mësuesit, por dua që të flasim edhe për temën aktuale, gjë që është e pashmangshme, pra greva. Ishit ju në grevë si shkollë? Po, po të gjithesha. Është një drejtë e cila na përket neve, e kemi shfrytzuar këtë drejtë, sigurisht duke i pa dhe vështirësitë cilat janë hasur gjatë kësaj greve, mbi gjitha vështirësi që i kam pasur në nxënësit, por tash fillojmë, mbaroj zgjati shumë, jo me një zgjidhje ndoshta që do të ishte pëlqyeshme për gjithë, por shohim. Ata të cilët kanë postuar më shumë ti nga kjo gjendje, kanë qenë me thekse veçantë fëmijët. Ndjenit keqardhje për fëmijët të cilët po qëndronin në shtëpi, derisa ju qëndronit në grevë? Po pa tjetër, ne kemi pas çdo ditë shkojmë në shkollë, kemi përgatit klasat e librat e gjitha këto me shpresë që të ja fillojmë më shpejt. Është fatkeqësi e madhe për ta, normalisht, po që u vendasëm për murin, nuk mendonim që kishte zgjidhje tjetër, duke marrë parasysh që ka shumë mësimdhënës që familjen e mbajnë me një rrugë të mësimdhënës, edhe e dinë sa është
rruga më simdonësit, shu që normalisht ata që kam su mas shumë të jenë fëmijet, por e rëndësishme është që ja kemi fillu, është duke shku gjithë që ka mirë, pas gjithë, po që... Urojnë që të shkoj ashtë të si shkoj fillu. Urojnë që të mos përsëritet më punë. Tani, deri më tani nuk ka ndonjë lajmë se qeveria ka dhënë pagat për më simdonësit grevist. Si ishini këtë vendim qeveritar, aq më tej për që dje ju dhanë pagat punëtorve të administratës, që ishin po ashtu në grevë bashkëmiju? Sigurisht është një pikë cila na prek gjithëve, sidomos ata si që përmendi kolegja që e bazon të rruga e mësimdhënësit, gjysma rrugës është në kredi, gjysma është për shpenzime tjera, do të thotë pakursime as pak, është e vështirë në diskutime si për me kolektiv, me kolekt me cilët punojme e shojnë shumë të rëndë, sepse shumë gjëra tash po pezullon nëse ndodha ajo çka është, çka po flitet për pagat. Sigurisht mësimdhënësi punon për me tregu një tarme më të mirë për nxënësit, po edhe pjesa e pagës është një pjesë e rëndësishme e që e jetës tyre, edhe është e patjetërsueshme, do të patjetër me qenë, por shpresojmë që s'ka me ndodha e që u falë, nuk e këdim ende një vendim të sakt, po presim ende, po shpresojmë që nuk do ndodhë, sepse ndikon shumë keq të shumë persona. Po mendimi juaj, zonja Ahmeti? Është vështirë normalisht se kaloj po thuj se sot është i pastë kredia jemi shumica, edhe është pak problem normalisht, po ne kemi ditë që kemi me u përball me diçka, do të thotë ka qenë para lajmërimit. Pra keni pas parasysh. Kjo pjesa e pagës nuk besoj që është dosh, me u prej, ka mënyra tjera, po shpresojmë që së bashku tash, ndoshta do të gjenjë një mirë kuptim njëri me tjetërin edhe të gjendet një zgjidhje, nuk është vetëm puna e pagave, janë edhe shumë punë të tjera tash edhe kompenzimi i urve që ka dalë me imbajt, zëvendësimi i tyre, do të thotë, ka shumë çështje tjera se jo vetëm pagat, normalisht, se vullneti jonë për me punu është shumë i madhë, dhe gjitha këto, po e din që se cilin bon familje prej pagës, kështu që besojmë, ta kemi një zgjidhje sa më të shpejtë. E unë duat të ndalën pikrisht edhe tek zëvendësimi i orëve të humbura gjatë grevës, nga se ka dalë edhe qëndrimi i Ministrisë së Arsimit në këtë rast, ku është dhënë vendim që për kompenzimin e këtyre orëve të humbura do të bëhet edhe pagesë. Si shihni ju këtë? Rreth pagesës nuk është se e lexuam pak a shumë e diskutuam edhe dje, nuk është puna e pagesës, nuk është, është puna e zëvendësimit, sepse po ja marrim të drejtën fëmijëve tek shfrytëzimi i pushimeve. Mm-hmm. Pushimi pranveror, pushimi dimror, po hyn ditët e shtuna që prindrit gjithë janë ngarkuar, gjithë janë me punë, edhe mezi e presin vikendin me pas një kohë të lirë për me kalu me fëmijët e tyre. Kështu që ajo puna e pagesës është aty në gjëja e fundit, nuk është diçka që po, kjo punë e zëvendësimit nuk e di si do të bëhet, nuk e di a është arrit në ndonjë marrëveshje apo do të flitet rreth ndonjë marrëveshje, siç e pam dia gjithë në lajme që kishte kundërshtim normalisht prej zbashkut, nuk është që pajtuam me asnjë që duhet me u zëvendësu, duke i marr parasysh gjithmonë fëmijët se edhe prindrit shumë kanë pas mendime që nuk do t'i dërgojnë, kemi pa edhe në lajme vazhdimisht që nuk do t'i dërgojnë fëmijët të shtunëve ose gjatë se cili ka planet e veta si shfrytëzon pushimet dimrore, pushimet pranverore, kështu që të shohim nëse do të gjendet ndonjë zgjidhje. Po ju zonja Zhjeqi, si e keni parë këtë vendim, si shihni? Sigurisht të njëjtin mendim si të kolegës, është diçka që me të vërtet po i ngarkojmë ende më shumë nxënësit, duke po edhe pak a shumë kapacitetin e nxënësve sa munden me arritë, ne gjithë dherë punojnë në masa atë sa munden me marë nxënësit prej orës, dhe gjatë javës, sidomos tash e shtunja që po shtohet, nuk mundemi me qujtë shumë produktive. Do tjetë kjo ngarkes për fëmijët? Pa tjetër, shumë ngarkes. E kemi pas shtunën? Po, gjatë kohës pandemis, kur e kemi pas, i kemi zëvendësuar shtunët, sigurisht vullneti i nxënësve nuk mungon, dëshira për marrë në shkollë nuk mungon, po lodhja atyre e shfaqet gjatë proceset mësimore, gjatë detyrave, angazhimit që e tregojmë ne në klasë, edhe nuk e konsiderojmë shumë produktive mbajtjen e mësimit të shtunëve, se përveç që po i prishim planet familjare, prindrit që gjatë javës janë të angazhuar edhe vikendin me zi e presin me i pandështa fëmijët edhe me kalu një kohë produktive shumë të mirë me ta, bëhet e pamundshme nëse aprovohet ajo çka po flitet. E që sigurisht besoj se do të ndikojë edhe në performancën e nxënësve. Patjetër. Koncentrimi nuk është në nivel. Ne kemi provuar gjatë shtunëve, dim çka mundemi me arrit, kështu që koncentrimi i fëmijëve nuk është në nivelin e duhur. Nuk mundesh njëjtë të mash mësimin si kësaj gjatë javës që e mban, pastaj edhe një ditë shtunë. Edhe në punë kur shkosh nëse ekip për shkak të shtunës dielën pushim, nëse shkon edhe shtunën është lodhje. Sigurisht. Vetë është e sistemuar me programin që të shtunën. Dita shtunë po.
Unë ju falenderoj shumë për kohën që ndatë, në mënyrë që të diskutojmë fillimisht për rolin e mësuesit në shoqëri, më pas edhe për këto detaje tjera që i biseduam gjatë bisedës. Ishte shumë krejtësi. Faleminderit, faleminderit.